Mirëtje, mirë se erdhët në Sara Karajs Tips. Atëherë sot do të prekim një temë tjetër nga i gjithë udhëtimi që unë kam premtuar që do të ndaj me ju. Kjo temë faktikisht është shumë e rëndësishme se temat që do të vinë ose se temat që kanë qenë, sepse është momenti kur ju do të vendosni se çfarë dëshironi që të bëni. Platformat në internet janë të pafundme edhe mundësitë mendoj në këto momente që po jetojmë ne në këto vite janë totalisht pafund, mund të zgjidhni të bëni çfarë të doni, por ajo gjëja më e rëndësishme në këtë moment është që të gjeni se çfarë doni të bëni. E di që shumica prej jush mund të jenë bombarduar nga influencers, nga blogger, nga vlogger, nga një mijë profesione të tjera që janë krijuar me hapjen e internetit dhe me krijimin e këtyre platformave që unë fola pak më përpara. Por unë mendoj se duhet që të gjeni një moment që të bëni stop. Të mos shikoni se çfarë ndodh rreth rrotull dhe të shikoni se çfarë dëshironi ju që të bëni dhe çfarë dëshironi që të cilni dhe ju në këtë pjatën e madhe që kemi në këtë moment pra në internet. Atëherë hapi i parë që unë mendoj se ju duhet ndiqni është që të shikoni fillimisht se tek çfarë jeni më e zonja që të bëni. Jo domosdoshmërisht, është e thotë që ju të vazhdoni atë që keni studiuar. Për shembull, shumica prej nesh mund të kenë marrë një lëndë ose një degë për ta studiuar vetëm për faktin që prindrit e tyre mund ta kenë detyruar ose vetëm për faktin që duhet të zgjidhni një shkollë, por jo domosdoshmërisht që në jetën tënde ti do ta, jo vetëm se do ta prekësh atë profesion, por gjithashtu edhe mund mos të punosh kurrë tek ai profesion. Dhe kjo nuk është një gjë e keqe, sepse sigurisht duhet të shikosh se çfarë sjell më shumë përfitime tek ty, dhe jo vetëm përfitime monetare, por edhe përfitime shpirtërore dhe se cilën punë ti nuk e shuan punë. Unë personalisht mendoj se hapi i parë i gjithë kësaj rruge është që të kuptoni që duhet gjeni diçka që t'ju bëjë të ndiheni mirë, jo të gjeni diçka thjesht për të fituar para. Për shembull, mua më vijnë shumë mesazhe nga ju, nga vajza të ndryshme, të cilat më shkruajnë sa para fiton, sa fiton në muaj, dua të bëhem dhe unë ku di unë vlogere që të fitoj ka shumë make-up e falas. Jo, asgjë nuk vjen falas, as make-upet që supozohet që duhet të vinë falas nuk vjen falas, sepse nga brapa përveç se ka një punë të madhe dhe duhet që ti promovosh edhe duhet që ti provosh në fytyrën tënde dhe të gjesh kush janë të mirë edhe kush nuk janë të mira, pra edhe kjo është një punë më vete, kështu që asgjë në këtë botë nuk vjen falas dhe asgjë në këtë botë nuk vjen pa punuar shumë. Unë ju siguroj që ju nuk keni njohur kurrë një njeri që ka punuar pak dhe ka fituar shumë. Vetëm personat që mund ta kenë pasurinë e trashëguar mund të kenë pasur këtë fatin e madh që të mos punojnë fare dhe të fitojnë shumë, por asnjëri në botë nuk ka punuar pak dhe të fitoj goxha, jo vetëm në anën e famës, por edhe në anën monetare. Kështu që si fillim shikoni se çfarë i pëlqen që të bëni. Nëse jeni shumë të apasionuar pas pikturës, ka një milion mënyra se si ta shprehni atë. Unë personalisht kam qenë e apasionuar gjithmonë pas artit në përgjithësi. Prandaj edhe zgjodha arkitekturën si deg, por vendosa që të devijoj pak nga rruga, duke parë që unë fillova të luaja shumë me make-upet e fytyra ime, por nga ana tjetër kisha edhe këtë anën e biznesit, që më pëlqente jashtëzakonisht shumë, anën e marketingut, që më pëlqente shumë, dhe doja që ti miksoja këto të gjitha në një. Pra, qëllimi im që në fillim ka qenë që të bëj diçka që të bëj të ndihem mirë, dhe vërtet kjo punë që unë kam nisur më ka bërë të ndihem shumë mirë, sepse unë nuk e mendoj fare ashtu, hën, e martë, bukurë, e inte, premte, e diel. Çdo ditë të javës unë preferoj që të mendoj për punën, edhe nuk e quaj fare punë vetëm për faktin që më jep kënaqësi. Mund të keni dëshirë që të provoni me veshjet, mund të keni dëshirë që të provoni me qendisjet. Nuk e di, ka një milion gjëra të ndryshme që njerëzit mund të bëjnë online. Dhe një këshill tjetër që unë do t'ju jipja është të mos kopjoni njerëz që gjaj kanë bërë ato gjëra. Për shembull, unë kur nisa në fillim kam bërë një gabim shumë të madh që duke parë shumë video në YouTube, sidomos të huaja, në fakt vetëm italiane dhe amerikane,
Unë mundoja shumë që ti rikrijoja mënyrën se si flisnin ato, po edhe të rikrijoja lukët e tyre. Kjo gjë nuk do ketë sukses kur, sepse në ato moment, sa do që t'ju të mundoheni të rikrijoni atë gjë që ka bërë një person tjerë, nuk do dali kur ashtu, si luku, si veshja, si mënyra e të folurit, sepse çdo njeri në këtë planet është një individ i cili është unik, dhe jo vetëm për masat e trupit, po edhe mënyra se si flet dhe komunikimi që ka është totalisht ndryshe nga një person tjetër. Dhe faktikisht njerëzit do t'ju ndjekin vetëm për këtë, vetëm për mënyrën se si ju jeni, vetëm për mënyrën se si ju komunikoni. Kështu që mundohuni që të tregoheni që në fillim vetvetja, mundohuni që të tregoni këtë anën tuaj. Un kam njohur disa njerëz që më kanë thënë, "Okay, un dua që të hap një kanal YouTube dhe të flas për, nuk e di, për games, për lojra, por un nuk jam argëtues." E dini që ka shumë njerëz në këtë botë që nuk janë fjalë pak, për shembull, që nuk duan të flasin shumë. Dhe këto njerëz pikërisht kërkojnë në internet njerëz që të ngjasojnë. Kështu që edhe nëse keni problemin e mënyrës së komunikimit ose nuk dëshironi të flisni shumë, ka 1 milion mënyra të tjera për të shprehur dhe keni një audiencë për çdo njerëz që dëshiron që të hapi diçka, është një audiencë aty mbrapa ekranit që do t'ju ndjeki. Sepse çdo njeri ka grupe të ndryshme njerëzit që i ngjasojnë ose që duan që t'i ngjasojnë, kështu që nuk do t'jetë problem kur për të gjithur audiencën e duar. Problemi më i madh është për të shpalosur ju, për të treguar ju mënyrën se si doni që ta ndani me të tjerët atë pasionin tuaj dhe originalitetin tuaj ta ndani me ata. Hapi tjetër, pasi të keni hapur network-un tuaj, qoftë në YouTube, qoftë në Instagram, qoftë në 1 milion aplikacione të tjera, është të filloni dhe të punoni shumë. Postimi i tepërt nuk është kur i tepërt mjaftueshëm. Sepse ndryshe nga 1 milion fjali që mund të keni gjetur për çantat, për rrobat që quality over quantity, në rrjetet sociale nuk funksionon kështu, është quantity over quality. Dhe këtë besoj se keni parë me 1 milion shembuj të ndryshëm, mund ta keni parë me Kim Kardashian, mund ta keni parë me portalet e ndryshme që postojnë 1 milion herë dhe bëjnë këtë gjë që unë po e them. Gjërat në internet nuk janë të thëna të kurohen shumë, nuk është të thënë që ju të bëni një foto vetëm me kamera ose vetëm me aparat shumë profesional, është të thënë që ju tregoni thjesht ndani atë momentin tuaj specifik me të tjerët dhe është e sigurt që suksesi do të jetë aty. Kjo na çon tek hapi tjetër. Hapi tjetër edhe më rëndësishmi është ndryshimi totalisht i mentalitetit. Fakti që dikush nuk e ka bërë më përpara atë që dëshironi ju të bëni, nuk do të thotë që nuk do të funksionojë, do të thotë që asnjëri nuk e ka marrë iniciativën sepse ka menduar pikërisht kështu. Ka menduar pikërisht që nuk do të funksionojë dhe unë nuk kam se ta bëj e para ose i pari. Nuk është nevoja që të keni një kamera të mirë për të nisur diçka, për të nisur një blog, për të nisur një kanal YouTube. Nuk është nevoja që të keni një aparat shumë të mirë për të nisur asgjë nga ato që ju mendoni se doni të nisni ose që doni që të ndani me të tjerët, sepse mjafton që puna në pas asaj fotoje ose pas asaj videoje të jetë e mirë dhe ju siguroj që me kalimin e kohës normalisht që çdo gjë do rregullohet. Nuk mund ta nisni që në fillim me super cilësi dhe më pas mos të duket diferenca. Duhet që dalë nga dalë njerëz ta kuptojnë që ti po evolon, po edhe ata po të ndihmojnë që ti po evolon bashkë me ata. Dhe në këtë mënyrë normalisht edhe cilësia e gjërave do ndryshojë. Kjo ka ndodhur me mua, kjo ka ndodhur me 1 milion persona të tjerë që kanë nisur diçka online. Hapi tjetër është keni shumë kujdes me mënyrën se si komportoheni me rrjetet tuaja sociale. Pra, çdo gjë duhet të ketë personalitetin tuaj, duhet të krijoni gjëra të cilat janë të diferencuara nga njerëzit e tjerë. Pra, njerëzit kur të shikojnë profilin tuaj, çfarë do lloj profili qoftë ai, ta kuptojnë që jeni ju, jeni ky personin që ju pëlqen shumë të thurni, ose jeni ky personin që ju pëlqen shumë make-upi, prapë mos dilni nga kontenti, sidomos në vitet e para. Për shembull, nëse doni të hapni një kanal në YouTube, nuk është e këshillueshme, të paktën nga ekspertët, të ta hapni një kanal në YouTube dhe të flisni për veten tuaj, sepse ose për shembull të tregoni një ditë nga dita juaj, sepse si fillim askush nuk ju njeh. Dhe nuk do t'i interesoj asnjëriu se çfarë bën ti në ditën tënde kur nuk të njohin ty fillimisht.
Dhe pjesa tjetër është që ju nuk e keni treguar akoma se çfarë dëshironi të bëni aty. Pra, nuk mund të tregoni ditën tuaj pa e ndarë një herë me njerëzit e tjerë se çfarë dëshironi eksaktësisht që të bëhet aty dhe pse duhet të ndjek ty, që të ndjek ditën tënde? Jo. Që të ndjek ty ndërkohë që ikët dhe pikturon edhe që do më sjellësh prap kontente duke pikturuar. Pra, mundoni që të jeni të fokusuar fillimisht në atë gjën që doni të bëni, pastaj mund ta zgjeroni kanalin tuaj në 1 milion eksperjenca të tjera. Këto janë disa këshilla të vogla që unë do t'i vazhdoj në videon e javës tjetër, por ju siguroj, nëse nisni diçka nga zeroja dhe mundoheni që ta rrisni atë me dashurinë më të madhe, me pasionin më të madh, pa menduar për fitimet që do të ndodhin më pas, atëherë do të funksionoj, ju siguroj, edhe nëse punoni fort, do të funksionoj. Gjithsesi, ky është vetëm episodi i dytë, do ketë edhe 1 milion episode të tjera më sa duket, sepse më ka lindur shumë ide. Bashkë do të jemi të dielën e radhës, unë shpresoj shumë që kjo video e vogël t'ju ketë ndihmuar. Mua, pacim!